Pra, pse shqetësohen Amerikanët? Shqetësohen Amerikanët sepse Zoti Escobar ka dalë publikisht në median tuaj dhe ka thënë të hetohen personat non grata nga institucionet shqiptare. Ashtë kjo. E ka thënë publikisht. Po, e ka thënë. Amerikanët nuk janë... është prej uri gatshëm që të ofrojë edhe provat nëse institucionet e drejtësisë do t'i kërkojnë. Pra, Amerikanët ka një interes të drejt për drejt, për çështje të caktuara, në drejtësinë shqiptare. Dhe këtu ndodh përplasja me Edi Ramën. Pse ndodh përplasja me Edi Ramën? O do e ken Amerikanët drejtësinë, o do e ket Edi Rama me këta dy tjerët. Duke e pasur Edi Rama, këta janë të mbrojtur. Duke e pasur Amerikanët, nuk e kanë të mbrojtur. Se sa prokurorët e SPAK-ut do të mbështeten në asistencën amerikane dhe në kërkesat e tyre, unë këtë nuk mund të them. Deri më sot, eksperienca tregoi që Prokuroria Shqiptare 1, Gjykata Shqiptare 2, Prokuroria Speciale 3, kanë dështuar ose kanë hezituar të vendosin në akuzë peshqit e mëdhenj. Pra, nuk e kanë kaluar dot vijën e kuqe.